Fituesi edicionit të dytë të Big Brother VIP Albania Luizi Eli ishte I ftuar në emisionin më lartë të flasë të binjakëve dhe ishaj, ku pak kohë më parë ka qenë I ftuar edhe këngëtari Ermal Mamaqi. E aso kohë u pyet në lidhje me aftësitë e Luizit si aktor, për të cilën u përgjigj ironikisht se është një aktor më I mirë se sa këngëtar. Thumë ky që Luizi ja ktheu Ermalit në të njëjtin emision. Unë nuk jam I kësaj fushë që të them jam aktori mirë apo jo, por mund të them realisht që edhe ai është këngëtar shumë më I mirë se sa humorist. Sepse e mbaj mend kur ka qenë banori I librit. Ka pas shkruar një libër ky dhe isha duke pirë kafe. Pas njërin që kaloi me librin e tij në dorë, duke ndjekur me sy, shkoi ul në trotuar, nxori stolin e filloi duke I krisur faqet të shiste geshtenja. U përgjigj Luizi me ironi ndaj këngëtarit Ermal Mamaqi.